Ndodh për herë të parë, mjekët kryejnë transplantin e rallë. Kemi shumë shpresa për pacientët e tjerë që vuajnë nga mushkërit pasi janë prekur nga COVID-19. Një grua japoneze cila u prek rënd nga COVID-19 ka kryer transplant të mushkërive ku indet e mushkërive u transportuan nga buri dhe djali i saj te grua e infektuar me virus. Operacioni u kryer në Spitalin Universitar të Kyotos, ndërsa zgjati 11 orë ku prezent ishte një ekip mjekësor prej 30 personash. Në pamjet me Reze X, shihet rezultati para dhe pas operacionit ku zonat me hije të zeza tregojnë vendin ku është transplantuar indi mushkërive. Theksojmë se pandemia COVID-19 shkakton dëmtimet më dha të mushkërive tek pacientë të prekur me këtë virus. Ky rast është i veçantë pasi pari operacion ku indet, pasi është i pari operacion ku indet të mushkërive transplantohen nga dhuruesit e gjallë. Tregon doktor Hiroshi Date, kirurg në spitalin ku kryet transplanti mushkërisë, ka thënë se ky operacion sjell shpresë për ata pacientë të prekur me COVID që ju dëmtuan mushkëritë. Doktor Hiroshi Date, kirurg: "Pas transplantit të sotëm kemi shumë shpresa për pacientët e tjerë që vuajnë nga mushkërit pasi ata janë prekur nga virusi." Gruaja që u nështrua operacionit është nga rajoni perëndimor i Japonisë, Kansai, dhe ajo u infektua me COVID-19 në fund të vitit të kaluar teksa kaloi muaj të tërë në intubim. COVID-19 shkaktoi shumë dëmtime në mushkëritë e saj, ndërsa nuk mund të ishin më funksionale. Dhuruesit e indeve të mushkërive që shpëtuan gruan ishin buri dhe djali i pacientes. Dhuruesit janë në gjendje të mirë shëndetësore, teksa gruaja është ende nën kujdesin intensiv të mjekëve. Ajo pritet të largohet nga spitali pas 2 muajve.